Allí prova Figaro, Figaro, bravo Figaro, e dietro Figaro. E sta qui si mai. La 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 la. Haide fortuna, haide fortuna che il giro. Città. Della città, della città. Della. Oh, vas do, vas do. Mir mjes, shok shef. Çfarë thënë? Mir mjes. I ka rëmbush. Mir mjes. Kush shodi? Lartë ke zotin shtretë. Nuk ka ardhë akoma. Nuk të ashtë e pashi... Por interesant, më themi nuk ka ardhë, nuk ka ardhë. Pije i kafe. Kati dy, dera majtas. Tjetëri. Pra kështu, ne... Fali, urdhëroni. Afroni, urdroni, ulloni, ulloni, ulloni. Si përfundim, nga të gjitha ato që thashë më sipër, mund t'i përmbledh shkurt me dy fjalë. Mua më kanë vënë këtu, në këtë zyrë, që të zgjidh hallet e popullit tim. Në qoftë se paradite, unë, nuk kam zgjidhur një hallë të popullit tip në darkë, nuk më zgjumi. Zotëria që kam këtu në krahë, ka ardhur për çështjen e promës ti. Afroni, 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 afroni. Bravo, bukur. Ja ku i ka këtu 10 hektar tokë. 15. 15 hektar tokë, që i thonë 15.000 metra katro, si kur me 10.000 lek metrin t'i shes, i thonë 1 miliard e gjysëm lek. Me të vjetra po flasë, pra 1 milion e gjysëm dolar. Ja ku i ka. Por kur do i marri zotëria pronat? A shumë shpejt, shumë shpejt, punë në 10-15 ditësh. Qamete 20-25 vjetë, më falni 25 ditë duhet të themë. Pas një muaj, zotëria merë pronën që i takon. Pas një muaj, zotëria bëhet milioner. Tak zoni pronën. Falendi. Tak zoni pronën. Tak zoni. Falendi. Falenderit ju, falenderit ju, falenderit ju që na jepni mundësin dhe kënaqësin duke ju zgjidhur hallet dhe problemet që keni. Jo, sinqerisht, falem të. Sinqerisht, falem të.
Të nderuar teleshikues, me fjalët që sapo dëgjuat prej njërit nga anëtarëve të Komisionit Shtetëror të Ktimit të Pronave, ne po e mbyllim intervistën tonë duke e thënë me plot gojë: ja, njerëz të tillë i duan popullit ton, Shqipërisë ton, kombit ton. Duke ju falendëruar që ishit pranë nesh, bashkë miropafshim. Zotin Astret, miropafshim. Kurdo? Miropafshim. Miropafshim. I gëzofshim. Zotin Astret, të them të drejtën, nuk kam besim që do t'i marrë prora. Vërtet nuk e besim? Të petojmë, jo. Asum. Për tari nuk jam vetëm unë, është ekspert i gjykata për mërimi të gjitha këto. Por ti më subime rakë se do t'i zithëm të mund. Falut. Veti pim në një kafe? Apo ham në i drek? E di që këti në mirë haje vetë se... edhe i zëmë me punë. Falinderit. Miru pafshi, miru pafshi. Apo... arua dosjen... U, më falë. Miru pafshi. Miru pafshi. Gjithë mi pafshi. Gjithë mi pafshi. Miru pafshi. Falinderit. Miru pafshi. Miru pafshi. Në, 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 ku shodin? O, farë, o, halin shumë, po, një, në, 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 pa du, nuk ka zotin e stre. Ska arde? Ja. Në gjithë në dhe? Vle shumë ti, që talën me të joj, e në zhjë ke cinare. Falem dhe, tu nuk e pi. Asu nuk e pi, po, zene se ka arde. Po, mirë, mishama. Po, po, që ke arde këtu? Po, që ka marde? He, për prona, qoj? Për prona, për prona? Apo për shpia? Jo, mirë, nuk kom shpia. Po, që ke? Toka. Toka, he? Ma kam ca. Sa pëshim? Ma kam 15 hektar. Sa re? Qa kemë jo? 15 hektar? Po ti që kemë milionerë? Ja, ma qa milionerë? Po qa milionerë? Njësë ti të se, njësë. Shku në në sredi mërë, nuk e jepë ti? Që mu në njohë, nuk njefë aji? Një të një mojë mëra pashtim, në në në! Kur do? Ahove bravo dhe që... Oh, ahove dhe... Nuk të rrashe? Ska në zërë. Tjetëri, oh, miserde, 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 miserde! E di, e di, e di... Gëzofshi zyrat e reja. Falemderit, e di që keni ardhur të mi jep një drek, por këtë mundohesht të më qerasësh, sepse puna juaj po thoi se ka marrë fundin. Falemderit. Edhe një firmë duhet edhe e hodhe lumin. Falemderit. Të më falin që po ju a them, por një milioner si puna juaj, nuk duhet të vi vërdalë në për lokale, edhe të presë para dyërve të zyrave tona. E dini që duhet të bëni ju? E dini? Ja, Maria, ja. Ju duhet të bëni plane për të ardhmen, të vrisni mendjen për ndërtimin dhe begatinë e këtij vendi. Ore, më falë, ju bëj një pyetje? Ore, ndjeni vetën që jeni milioner apo nuk e ndjeni? Qa të themë një shkreti të një? Kërë për e ndje i unë, që i me të, edhe jo ti që i zoti pronës. Do t'ju lutësha, të mos më vinit më në zyrë. Do t'ju telefonoj unë me i herë sa po të ketë përfunduar kjo punë. E di që duhet të bështi, apo jo? Po e bëra mëra mëne. Po jo, mori, jo, mori, jo, jo, jo. Ju duhet të flini të qetë. Pash me zëgjumi, mëra, ma nuk me zëgjumi. Alo? Urdoni? Po mos u shqetsoni, mërë zotni. Mos u shqetsoni. Po ma lini mua këtë punë. E zgjithun këtë problem. E di që duhet të bëni ju? Ju duhet të flini të qetë. Jo, jo, ju falemderit juve që na jepni mundësin t'ju shërbej me devotshmëri dhe përkushtim. Sinqerisht ju falemderit. Jo, ju fal... Pa ju, ju falemderit juve, juve që na jep një mundësin të zgjidhim halët dhe probleme tuaja. Sinqerisht ju falemderit. Sinqerisht ju falemderit. Sinqerisht ju falemderit.
Por sincerisht ju falemderit. Por ju falemderit shumë. Çfarë tani dhe pastaj? A ju kam thënë se do të marr vetëm telefon? Çfarë do të më thënë po? More. More e dini ju zotëri që jeni milioner apo nuk e dini? Po po tani ç'të të u bën kaq muaj? Lëri muaj, lëri muaj. Mu bëri di kësaj që po të them unë. E dini zotëri që jeni milioner apo nuk e dini? Po ç'a them unë tash? Hiç asim mos u thuaj. Po ja u them unë që jeni dhe jeni milioner i parë në Shqipëri. I parë jeni, milionerë. Milioner. Çurdhë. Ha, por nuk ju takon ju, mor zotëri, nuk ju takon ju, mor zotëri, të brilni si qen bir qeni nëpër dyert e zyrave tona. Nuk ju takon. Se uni veten kaq poshtë, xhanëm. Por jeni milionerë. Çurdh. Por jeni pronari më tokës. Jeni pronari më tokës. Çurdh. Ora e beson ti që je pronar, je milioner i madh toka që apo nuk e beson? Si se beson? Beson lesh! Shurdo. Se e da kam thë që je milioner? A më këfor se e? Po një milioner, ma. A dirë zho! Po që duhet, po të hadhe që duhet. Po të toka... Ikë mërë zotëri, se e da kam thë, ikë mërë flini qërë. Të zë gjumi, po mua mos më zë gjumi, se për prane dhe tua, mua nuk më zë gjumi. E ti, zotin. Mua nuk më zë gjumi. Se ardhë kam të që mua nuk më zë gjumi për prane dhe tua. Dakor, po më falë, zotin, usë dhe më falë. E ti. Ma të rëkë zote. Po që duha, pa. Po toka duha, zotin. Ja, pra toka. Po të thash, por i ke marë toka. Po i ke marë, por i ke marë. Po më shërë të kam thëmë. Po ma ke thëna, zotin. Po të rëkë zote. Po që duha, pa du, mu duha, që të temë shkreti, po të shi. Po të kam thëmë i qintero, i ke marë toka, ti ke marë. I ka marë. Po të rëkë shkëdorë. Pa asë një zua. Pa i kërë, i kërë. I kërë, vetëm për një film kam betur, vetëm për një film. E di që të thot një film e vogël? Po dakord, zot ju shtet, po. Unë nga që e di se do më thënë një film, se për një film. Ore, do të ikësh me të mirë, ja, po do të hyj me shkelma unë, ha. Do të ikësh me të mirë apo jo? Sigur do të ikësh. Me ikësh se çam. Më shmëdhe. Po zot. Ai dr ke 15. Ke 15 vjet dr 15 vjet. Ti marr një herë. Pastaj të mendoj se çfarë duhet bëj me atë. Pronat e mia. Çka pronat? Po se pra pronat, po shumë. Mi më falë. Ore pronat i ke marë. Më falë. Ore do t'i ikësh me të mirë, po. Apo të t'i me shqema. Ikë, ore, ikë. Edhe t'gjo. Mendo se që do të bësh për kombin me milionat që do t'marsh. Në regu, po, mi ikë një një dhe pasaj të mendoj unë se. Po, ikë, ore, që mirë që një. Ikë, ore, ikë. A, po, po, po. Mirëmbrëma, dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma.
gëzuar. Ja gëzuar. Oh, ja milioneri. Ai? Po, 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 po. Milioner. Se vjen behari, qenqe. Vjen behari, qenqe shia. Qëpar të ti? Një mëngjes tash. Andek, andek, kërkoj në djemë. O, shefiri. Një mëngjes ti. Si u dhire, vetë, mirë, gruan. Falimderi shumë. Nga shkia mirë, fala shumë bëj nga në njëme. Falimderi shumë. E pekte. Është milioner. Do me thëmë, si që thashe dhe... Urdroni! Hajt! A, më falni. Hajt, hajt, hajt. Një minutë të ludëm. Jo, zotin e stret desha. Unë e zë më të sojpa. Hajt, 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 hajt. Mirë se erdhe. Hajt, hajt. Urdhëro, urdhëro. Hajde më afër, hajde më afër. Hajde. Pra, siç thash edhe më lart, unë shkurt mund ta përmbledh me dy fjalë. Unë kam ardhur këtu në këtë detyrë që të qaj hallet e popullit tim. Sikur para vite, të mos zgjidh një hall të popullit tim. Mua në darkë nuk më merr gjumi. Ja, zotria. Zotria ka ardhur këtu për çështjen e pronave të tij. Ja ku i ka. Ka 10 hektar tokë. Për 15. 15 hektar tokë. 15. Që bëjnë 150.000 metra katrorë. Sikur zotria të ishesi me 10.000 lek metrin katrorë, bëjnë 1 miliard e gjysmë lek. Bëjnë 1 milion e gjysmë dolarë. Ja ku i ka. Këtu i ka. Kur do t'i marri zotria pronat? Shpejt, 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 shumë shpejt. Jo, 10-15 dit, qameti, qameti, 20-25 vjet. Dit! Pas një muaj, zotria bëhet milioner. Milioner! Faleminderit. Jo, faleminderit, faleminderit ju që na jepni mundësin dhe kënaqësin që t'ju shërbejmë. Sinqerisht, faleminderit, faleminderit, shumë, shumë. Pra të dashur teleshikues, pas fjalëve që tha njëri prej antarëve të Komisionit Shtetëror të kthimit të pronave, ne po e mbyllim këtu intervistën tonë duke thënë me gojën plot. Ja, njerëz të tillë i duhen popullit ton, kombit ton, Shqipërisë ton. Faleminderit dhe miropafshim. Unë jam me unë për shkëm barë me vere. Por në ata përë? Në falem nërë.
pinjë. Hapun, hapun, nisë po vinë kryetarit. Ishte në një afë një tuaj, zoti kryetar? Ishte njëri i thjesht dhe i ndershëm, që ka bërë shumë për atë dhellë. Dje, erdi në zyrën time për një halin e ti. Edhe sot që ne jasë gjithëm halin, e i shkon e vde. E të mërshme, e të mërshme. I prieqëm, qoftë kujtimi ti. Qoftë kujtimi ti. E që njërës të më rekullushit. Ta njërës i duhem popli tonë.